Po, Baba Sadik. A je mirë si je? A pushove? Kena ardhë me ta qelë bunarin, i kena pru maqinat, inshallah tash po ta qelmi. Falë donatorëve Kamenicës, ka dash Zoti edhe i kena grumbullu mjetet edhe po ta bojna për hajr inshallah sot. Inshallah po del ujë, s'ki me pas më problem për ujë. Qysh e ki me rrjedhjet malit e ki a? Mali për larga është ai. Larga, do më thonë ka do mos me pas ku gjatë uja, po? Ka një muj e diçka nalët. Një muj e diçka. Po. E që maqinave që është të arë që shpër një gjurma, do më thonë kena, po shpresojna që kena me bo zgjidhje afatgjate për ju dhe për familjen tënde, për problemin e ujit, inshallah. Sa vjet i ke bo? A? 84, mashallah. Ba, sa anëtarë të familjes e vjetë? Gjashtë jemi. Që 20 vjetë jemi pa ujë. Shtirë shumë, po bash atë gjegën, ujë tu në s'ka. Inshallah lehtohet. Amin, inshallah, amin. Që ka nalë të kina një bazen edhe rezervuari i ujtë, amo ma pak ujë që. 20 vjetë jena pa ujë, pa, ma shumë pa ujë, se me ujë. S'ka për me pi, s'ka për me lau, për me shpërlau. Si e sheh? Që sa vjen, herë? Shene. S'ka, po shumë pak. Veç që ta ujë vjen. Veç që ta kejtë. Hiq ma shumë jo. Si dimit ma pak rrjedh dhe herës nalët kejtë. Ne vazhdimisht hulumtojna me ekipet tona në teren, me gjithë si raste cilat nuk kanë qasje në ujë të pijshëm. Do më thonë qysh po shihet kë ujë vjen prej rezervarit nalt atje. Do më thonë që është sasi e vogël ta shteret kë kejt. Do më ta kanë ujë vetëm 5 minuta ose 10 me kry një nevojë të vogël edhe nuk kanë më. Tani siç po shihet janë duke bo shpimin e bunarit, shpresojmë që do del ujë pas një ore. Allah është shpërbleftë gjithë donatorët që po na përkrahin për me realizu projektet tona, mi hap bunarët në nivel të Kosovës. Islamic Relief Kosova pi vitit 2017 ka fillu me hapin e bunarëve në Kosovë, dikun rreth 600 bunare në hap deri tash. Vetëm Ramazan i kemi hap deri me sot 26 bunare, pritet me kalu shifrën mbi 50. Me ndihmën e juaj, me sadakat e juaj dhe me zekatin e juaj, do të shpresojmë dhe kemi shpresën tek Zoti që do të arrijmë me mbulu këtë pjesë ku shpreh gatishmërinë për me dhuru mjete financiare për me hap bunare dhe familje tjera cilat i kemi në pritje. Paret mundi me dorëzu tek zyret e tona, te zyra qendrore në Prishtinë, Mitrovicë, në Prizren, në Pejë, në Ferizaj dhe në Gjilan dhe në Kamenicë. Mjetet financiare mund t'i depononi mes webit, web faqes tonë Islamic Relief Kosova dhe mes llogarisë bankare. Shënjestër.net.